Pas shtimit të fondeve, projekti impianti të përpunimit të ujrave të përdorura në krye qytet do të shërbeje rreth 700.000 qytetarve. Gjatë inspektimit të punimeve, Ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto deklaroi se kjo vepër ndër të tjera është edhe një mundësi e madhe për punësim. Mundësia është që me një ndryshim teknologjik që jemi duke diskutuar me kontraktorin, kjo vlerë të dyfishohet. Dhe kjo është një lajm shumë i mirë, në një shtesë do thoja të investimit për sa i takon procesit teknologjik. Kjo sasi mund të dyfishohet, pra mund të shërbejmë rreth 700.000 banorve të qytetit të Tiranës, që do tjetë, do thoja, një sukses i këti projekti. Kryetari i Bashkisë së Tiranës tha se pas më shumë se 50 vitesh po ndërhyet për kanalizime dhe pastrimin e ujrave të zeza dhe pasojat janë ndjerë gjatë përmbytjeve të fundit. Pas përmbytjeve të gjithë jemi bërë pak më të ndjeshëm për infrastrukturën që kemi trashëguar. Duhet ju kujtoj qytetarëve një histori të thjeshtë ku është menduar dhe është konceptuar si projekt i pastrimit të ujrave ndotur në Tiranë që në vitin 1960. Do të thotë në gjuhën popullore mbi 50 vjet për të bërë mukajet që ky projekt të eci përpara. Projekti parashikon ndërtimin e kanalizimeve të ujrave të ndotura në zonën e Pellgut të Lumit të Lanës dhe ndërtimin e impiantit të trajtimit të ujrave të ndotura në zonën e Kasharit.